Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar vëllezër dhe motra, ju përshëndesim me përshëndetjen e paqes. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të jesh një besimtar, të jesh një musliman, është nder, është respekt. Sepse Allahun Kur'an tha, jehdi me jesha u ila siratin mustakim. Atë që Allahu dëshiron të nderon dhe të respekton, Allahu e nderon me gjën më të mirë. E gjëja më e mirë është që njeriu të jetë i udhëzuar, njeriu të jetë në rrugën e vërtet, të jetë në rrugën e sakt, që të takon Allahun faqebardh. Mirë po, me gjithat, besimtari duke e ditë këtë privilegj dhe duke e ditë këtë nderë, nuk mendon dhe nuk beson për vetë vetën se është perfekt. Nuk mendon për vetë vetën se ai nuk duhet ta njeh vetë vetën. Nuk mendon për vetë vetën se ai nuk duhet të mirret me vetë vetën. Në të kundërtën, besimtari gjithmonë e din se ai duhet t'i përvetëson gjërat e mira deri në frymën e fundit. Dhe ai duhet ta njeh vetë vetën dhe duhet të mirret me vetë vetën deri në frymën e fundit. Atë sa besimtari e njeh vetë vetën e njeh Allahun subhanahu wa taala. Atë sa besimtari e njeh vetë vetën, aq është edhe më i përkryer dhe më me vlerë si në këtë botë, po ashtu edhe në botën tjetër. Sepse besimtari e din se një ditë do të qëndron për Allahu subhanahu wa taala. Ku çdo njerit do t'i thuhet: "Ikra kitabat, kafa bi nafsika al-yawma hasiba." Lexoj librin tan. Lexoj librin tan në njohjen e vetvetes. Lexoj librin tan që ti e ke shkruar me durt e tua. Lexoj librin tan në të cilën libër ke vepruar vetëm ti. Sot mjafton të jesh llogaritës i vetvetes. Prandaj besimtari i sinqert dhe i drejt nuk ka kohë të mirret me tjetrin. Besimtari mirret në rend të parë me vetveten, e në rend të dytë e këshillon tjetrin. Besimtari në rend të parë mirret me njohjen e vetvetes, e në rend të dytë mirret me korrigjimin dhe përmirësimin e tjetrit. E të mos jemi sikur ata që miren me tjetrin e harojnë vetë vetën, sepse tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju basiru ahadukum el qadha fi ajni e khihi, wala ju basiru el gjedha fi ajnihi. Dikush për juve mundohet ta shef fijen e bërlokut në syrin e tjetrit, por nuk është në gjendje ta shef cungun para syve të vetë. Besimtari nuk është i tillë, besimtari është në të kundërtën. Besimtari gjithmonë e sheh vetë vetën me syrin e modestisë, e sheh me syrin e vogël, e sheh vetë vetën një gabimtar për cilin ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kullu ibnu adam khata wa khayrul khata'ina at-tawwabun. Gjithë bita ademit, nga njeriu i parë e deri te njeriu i fundit në jetën e kësaj bote, gjithë njerëzit janë gabimtarë, gjithë njerëzit janë me lëshime, gjithë njerëzit janë me tmeta, dhe besimtari i sinqert dhe i drejt, kur e ndëgjon dhe kur e lexon këtë hadith pejgamberit alayhis salam, sikur se ai e merr për vetveten, sikur se pejgamberi alayhis salam të ka thonë ty o besimtar i dashur, sikur se pejgamberi alayhis salam ta ka dedikuar ty këtë hadith pejgamberit alayhis salam, besimtari e din se është gabimtar, besimtari e din për vetveten se është njeri me tmeta, besimtari e din se gjithmonë ka nevoj të korrigjohet dhe të përmirësohet dhe të mirët me vetveten. Besimtari i drejt dhe i sinqert, sa do që arin vlera të mdhaja në jetën e kësaj bote, sa do që tjert e lavdrojnë besimtarin, besimtari gjithmonë e sheh vetveten me një sy të vogël, besimtari nuk mashtrohet me lavdratat e tjerve. Kështu ishin njerëzit e sinqert, kështu ishin njerëzit e mirë, kështu ishin ata që me të vërtet e kishin kuptuar vlerën e të qenurit besimtar. Kur dikush i lavdron të ata, ata thonin kështu: Allahumme kfirli ma la ja'lemun, wa gja'alni khajrën mimma jedhunun, wa la tu akhidhni ma jekulun. O Zot, më fal atë gabim që këta nuk e din. O Zot, më bëj më të mirë se sa këta që mendojnë. Dhe o Zot, nëse këta më lavdrojnë më tepër se sa unë e meritoj, o Zot, mos më llogarit dhe mos më dëno për këtë. Kështu duhet të jetë besimtari i sinqert, dhe nuk duhet të jetë në të kundërtën, të mjaftohet me lavdratat e tjetrit.
sepse ai që mashtrohet me lavdratat e tjetrit, ai e ka mashtruar vetveten dhe e ka fundos vetveten edhe në këtë botë, po ashtu edhe në botën tjetër. Dëgjoni se si ka qenë Omer ibn Abdul Azizi rahmetullahi alej. Omer ibn Abdul Azizi, që shpesh herë e kemi përmend në fjalimet tona dhe e përmendin hoxhallart e nderuar, Omer ibn Abdul Azizi ka qenë një halif i drejtë, ka qenë një njeri i devotshëm, që e ka dashur të mirën dhe gjithmonë ka luftuar për ta larguar të keqen. Në momentin e smundjes, smundje që ishte smundje vdekje, i than Omer ibn Abdul Azizit, nëse na lejon ju dërgojmë në Medinë dhe në Medinë ta japë shpirtin, të vdesish në Medinë. Dhe kështu që na të vorosim në afërsit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në dhomën ku është i vorosur pejgamberi alaihi salam, sepse ti ke qenë njeri i drejtë, sepse ti ke qenë halif i drejtë, ti ke qenë njeri që gjithë njerëzit kanë dëshmuar se ke qenë burr i mirë. Çka tha Omer ibn Abdul Aziz? Tha: kështu thot njeri i drejtë, kështu thot një besimtar i sinqertë, kështu thot një njeri që e njeh vetveten. Tha: të dënohem me diçka përveç zjarmit është më e dashur për mu se sa të mendoj se unë meritoj të vërosem në afërsi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj vëllezër të nderuar, në këtë muaj të bekuar, në këtë muaj të Ramazanit, e kemi mundësinë, e jemi në kohën më të mirë ku shejtanët të mallkuar janë të prangosur. E kemi momentin që të mirëmi me vetveten, ti përvetësojmë gjërat e mira dhe t'i largojmë gjërat e këqija nga vetvetja, të njihemi me vetveten, sepse vetëm në këtë formë do të jemi burra të sinqertë, do të jemi besimtar të sinqertë dhe do të jemi ata që do ta gëzojnë çdo të mirë në jetën e kësaj bote, po ashtu edhe në botën tjetër. Lut Zotin e Madh që Allahu të na beqaton me çdo të mirë si në këtë botë, po ashtu në botën tjetër. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.